Stabilizohet qarkullimi I parave cash në ekonominë shqiptare. Viti 2023 ka nisur me një rënje të parave që qarkullojnë jashtë sistemit bankar, një tendencë kjo që raportohet për herë të parë pas disa viteve. Sipas Bankës së Shqipërisë, në janar kanë qarkulluar në ekonomi 387.5 miliard lekë, ose 147 milion lekë më pak se fundi viti 2022. Një nga faktorët që mendohet se kanë ndikuar në këtë situatë, është rritja e përdorimit të kartave për pagesat të ndryshme nga qytetarët, është vërejtur se pagesat për blerje në supermarket dhe faturat e ndryshme tashmë po realizohen në përmjet aplikacioneve online të bankave. Banka e Shqipërisë thotë se në 7 vitet e fundit, pagesat me kart kanë pësuar një rritje me gati 4 herë. Pandemia duket se ka qenë një shtysë që qytetarët shqiptar të përdorin më tepër kartat bankare për transaksione të ndryshme. Në një studim të fundit sipas Bankës së Shqipërisë, gjatë vitit 2022, pagesat me kartë arritën në 10.7 milion, me një rritje prej 35.5% krahasuar me një vit më parë. Rritja ishte edhe më e lartë në vlerë transaksionesh dhe vitin e kaluar arriti në 50.6 miliard lekë, ose 45% më shumë krahasuar me vitin 2021. Ulja e përdorimit të parave cash është shumë e rëndësishme për ekonominë pasi ndikon në uljen e nivelit të informalitetit, por pavarësisht kësaj qarkullimi I parave cash në ekonominë shqiptare mbetet I lartë dhe është shqetësues, si për Bankën e Shqipërisë, po ashtu edhe për qeverinë, të cilat kanë ndërmarrë disa nisma për të rritur përdorimin e parave nëpërmjet sistemit bankar.